Ka nisur punimet për rikonstruimin e rrugës së fushës në fshatin Shajl. Rruga e gjerë që kalon përmes fushës së gjerë të fshatit ka funksionuar disa shekuj me radh jo vetëm për nevojat e bujqësisë të këtij fshati, por edhe si rrugë kalimi edhe për fshatrat e rrethit të Gostivarit e në veçanti për banorët e fshatit Forin dhe Çegran. Sot është punuar në pastrimin dhe zgjerimin e rrugës, ndërsa ditëve në vijim, rruga do të tamponohet dhe do të shtrohet me asfalt të ri përpunuar. Investimi ka vlerën e rreth 20.000 eurove mjete të siguruara nga një banor i fshatit Shajl me punë në Zvicër. Rruga me gjatësi 1 km pritet të jetë gati brenda muajit nëntor, tha Sinan Elezi, kryetari i bashkësisë lokale të fshatit Shajl. Kjo është një rrugë që me të vërtet ka nevojë, si Shajla, si Forena, si Çegroni. Kjo do të kjetë si mbas projektit është si rrugë alternative. Po e shofim qeveria, nuk e kanë mende nëjësën me vetë, po sa kina mundësej, mbas mundësejës dhe bëjmë. Kjo ka 1 km për këto njërë tash, kjo rrugë do të kushtone 20.000 euro. Kjo është qëllimi që banor të Çalës, Forenës, Çegronit, të kje rrugë, si rrugë alternative, shkojnë edhe në përtokat e veta, edhe të kje në kutë, më kje trafik rrugore, shkojnë në për Çalë, dhe kje të këtë rrugë. Në pas pasrimi, këto është dë shtrohet me tapon, edhe me asfalt gritë, mrapa dhe shkone me valak që të agje, që të kje një rrugë për kalumë. Edhe unë vë falimenderojme gjithve donatorve, bamizve në që japin kontributin maksimum për vendin e vet, kjo donator për Çajlë, punon Zvicër, don anonim, me vullnetin e vet të merë, Zoti ja pranof këtë kontribut të madh që e ka dhënë. Elezi u ka bër apel banorve të jenë të përgjegjshëm dhe të kujdesshëm dhe të mos hedhin beturina në vende jo adekuate. Ambienti i pastër, thaj, është i rëndësishëm për të gjithë ne.